Sopolake, rumbullake, bukuroshe. Nga cila shkollë vanes vjen ti? Recep Kadria. Përshëndesim shkollën Recep Kadria edhe të gjitha shkollat të cilat kanë ardhur këtu, drejtorët e shkollave që në vazhdimësi kanë qenë së bashku me ne. Duke par vanesa ndryshimet që po bën në qytet kryetari, ajo ka vendosur që ti ftoj shoqet dhe shokët që të pastrojnë qytetin në mënyrë që qytetit të bëhet më i bukur dhe në mënyrë që jetrat tona të jenë më të shëndetshme. Vanesa Jasiqi do të interpretoj këngën Eni, Eni of Me. Skena për ty, Vanesa. Eni, eni, of me.